E, për të folur për këto zhvillime, më kam kënaqësi të kem kolegun Muharrem Kafexhiun nga lajmi.net në Kosovë. Muharrem, faleminderit shumë që ju bashkove në Euronews Albania, adversojtë e mase, faleminderit e njerë. Gjithmonë mersi. Muharrem, dalim fillimisht të ky zhvillim, pasën të pregjim dhe një lajmë tjetër që ka bërë goxha zhurmë në Kosovë lidhë me dërheqen e efektive të policisë, por ndalim pak të arestimet, në tregoj pak, kush janë të personaje, çfar fshihet pas tyre lidhet me Albin Kurtin, se kam lexuar edhe në lajmi.net që flitet shumë për lidhjet e një prej personazheve me Albin Kurtin dhe çfar pritet ndodh tashmë. Okej, po i rikthejmë që ta tregoj pak a shumë edhe kronologjin. Ka qenë Gazeta Nacionale, e cila ja më parë ka publikuar disa përgjime, e ku flitej për rezervat shtetërore. Në këto përgjime të gjojnë njerës përfshirë edhe ata që u arestuan tje, duke biseduar mes vete për të bënë një nënshkrim, pa leje, pra një nënshkrim antiligjor, i cili do të mundësonte pagesën për rezerva shtetërore pa ardhur ato. Pra, e konfirmojnë në fakt edhe Ministrja Hajdari Imran, duke thënë që ka munguar një pjesë rezerva shtetërore, saksisht 3%, për çka tashmë ka nisur edhe një inicim gjyqësor. Pra, Ridvan Muharremi, pranari furës i restoranit Buke Zemër, tashmë i arestuar dhe 2 zyrtar të tjerë, janë përmendur në këto përgjime, pra Ridvan Muharremi, si që e cekat edhe ju, edhe në insert edhe efekti, a i shihet si një njëri i afërt, përveç i kryeministrit Kurti edhe i zëvendës kryeministrit Bislimi. A Muharrem, shihet apo është, pra, se, për të parë këtë gjë, pra, por realisht ka lidhje me tyre? Po, realisht nuk mund të konfirmohet diçka, megjithatë nga supozimet e deri tani që ato që kanë deklaruar njerëzit që i njohin të dyja palët, sepse nuk mund të thuhet që përderisa palët nuk kanë fotografi ose nuk ka diçka tjetër. E kemi pasur një temë këtu edhe personalisht e kam shtjelluar, pra ka supozime që zoti Muharremi ka përgatitur ka dhe lift të veçantë, ascensor të veçantë në restorantin e tij për kryeministrin Kurti. Ah, okay. Në restorantin e tij. Megjithatë deri më tani ata sot pritet dalin para gjykatës, e tha avokati Gashi. Nuk dihet si do të rrjedhin gjërat tutje, megjithatë ky është një skandal i rradhës, edhe pse ka pasur dyshime dhe kritika, pse prokuroris i u desh kaq jam ko për të reaguar. Pra, sepse pastaj vjojnë hipotezat që mund të ketë tentuar edhe në fshehet të provave apo dhe diçka tjetër. Dërka që kryeministri Kurti doli me mbështetje të plot për ministrin Hajdari, kritikoi mediet, kritikoi prokurorin për si që tha një numër të kazimeve penale të dorëzuara nga kabineti ti qeveritar duke mos marë masa, pra duke filluar një, ta që një luft kështu të fshet me prokurori, luft e cira të... Jo, të fshet, jo, për korrigjuar, përsa ko është publika, i sulmon publikisht, nuk është më e fshet pasë. Së është e fshet, po në atë kuptimin që, do më thënë, është më e but, pra jo direkte. E kuptoj. Pra edhe pse, do më thënë, është e ri përsëritur tash e sa ko. E kuptoj, po, Ministra Hajdari, çfarë ka deklaruar, Muharrem, në deklaratën e saj? Në daljet e saj, në komentet e saj lidhë me të ngjarje. Pra, ajo e luajti rolin e prokurorit, duke thënë se nuk dyshon në kesh përdorimin e të arestuareve. Pra, ajo, madje hodhi edhe disa çështje interesante, pra, u kritikua kogja për konferencën, ku edhe refuzoi kategorikisht pra të jap dorëheqje, duke thënë se nuk do të jap dorëheqje, madje ka qenë një interesant një deklarat, duke thënë që nuk pres policijat më pysin se ku është gruri, sepse nuk do të tregoj, sepse si pasaj është antiligjore. Me gjithat këtu, pastaj ka pasur edhe njohës të çështjeve juridike që kanë diskutuar këtë deklarim të zonjës Hajdari. Pra, oke, Muharrem, e kuptoj që duhet ndalim pak për të shpjeguar këtë gjë, pra, sa grurë mungohen, pra, për çfarë bëhet fjalë, për ta bërë sa më konkrete, për ta kuptuar gjithë ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur të lajmin dje. Për çfarë sasie gruri bëhet fjalë dhe sa është dhomi? Bëhet fjalë për 3% të rezerva shtetërore, aktualisht shuma nuk bëhet e ditur. Me gjitha të në përgjimet që kanë qarkulluar, pra zonja Hajdari refuzohet përmend shumën sepse nuk i lejohet, ligji nuk i lejon, ndërkash në përgjimet të publikuara nga nacionale, si që thamë pak më herët, bëhet fjalë për diku 6 milion euro. Ok, që janë shumë për një, jo, për këdo shtetë, jo vetëm për një shtetë si Kosova, për këdo shtetë është një abuzim i madhë. është një abuzim, do më thonë, dorën zemër, është abuzim këgja i madhë e për çka duhet edhe përgjegjësi.
E kuptoj, në fakt unë kam ndjekur opozitën, Muarem, reagimet e tyre, të cilët kërkonin dorëheqjen e Hajdarit, dorëheqjen e Albin Kurtit, po çfarë aksionesh pritën tjera nga opozita? Detyra e opozitës është të kërkojë dorëheqjen, kjo dihet, po çfarë mund ndodhë tjetër? Ka qenë zoti Aradine që ka ripërsëritur faktin që duhet sa më shpejt një mocion mosbesimi. Megjithatë, legjislatura aktuale është në pushim dhe pritet të rikthehet në shtator. Pra, përderisa nuk ka parlamenti është në pushim, nuk mund të ketë diçka më konkrete përveç këtyre zërave të dorëheqjes. Në fakt, nga ajo që kemi pasur si informacion, deri më tani Rozeta Ajtari ka qenë një prej emrave që ka qenë në plan të shkarkoj. Megjithatë, zoti Kurti nuk e ka marrë një vendim të tillë për shkak se nuk ka dashur që kundërshtarët të fitojnë politikisht. Pra, zonja Ajdari ka qenë në lupën e medjeve dhe po besoj edhe të vetë zoti Kurti qysh nga koha e domethënë për plasjes së atij fëmijët në veturin e zonjës Ajdari në zebra. Po. Pra, si që... Muarem, duke më ndalur të reagimi qytetarëve në Kosovë, se padyshim reagimi medjave është ne për cilën më thotë çfarë ndjejnë qytetarët, si ka qenë reagimi qytetarëve pas publikimit të këtij videopërgjimi, pas audiopërgjimit, ndjes dhe pas arrestimeve të ndodhura atje. Po, një pjesë e qytetarëve po thon ato që thotë zoti Kurti. E mbështesin. Pra, domethënë çka thotë zoti Kurti, janë edhe ata, pra, ka pasur zëra kritik, do me thënë edhe qytetarët, sepse ky është një, ky skandal ka qenë halkin një zinxhiri skandalesh që ka ndodhur së fundi, pra, vajit dhe arestimit të Nagib Krasniqit, do me thënë ishtë krye shefi të Kekut, pra është një tjetër skandal i cili po has të qytetarët, në vesh të qytetarëve, me që të atë një numër, i konsideruashem i tyre, po i mbyllin si të dhe vesh edhe nuk po tuan të dëgjojnë e të shojnë për deri sa zoti Kurti po i mbështet vartësit e tin fakt në këtë rast zonjën Hajdari. Kryeministri është kritikuar vazhdimisht për mos marrjen e masave dhe mos ndërhyrjen në kabinetin qeveritar. Pra tashmë po bëjnë 2 vite gjysmë prej kohës kur ai nuk ka marrë asnjë vendim përveç ndryshimeve ku në fakt në Ministrinë e Mbrojtjes dhe atë të Shëndetësisë kur me marrëveshje edhe janë larguar. Pra e kanë parë që nuk mund të dhurojnë maksimumin e tyre, janë larguar, ndërsa shkarkime nuk ka pasur. Muarem, janë duke lexuar një lajm fundit, në fakt të momente, tek lajmi.net, që banesa e një efektive policie në Kosovë është qelluar me armë, mbrëmjen e djeshme. Kemi detaje më shumë lidhur me këtë, në cilin qytet, ku ka ndodhur si ngjarje, çfarë mund të kemi, dhe pse është lajmi i fundit ky? Po, e poshtë, do me thonë vetëm si përfarsisht e raportuam, është nga raporti policor. Policia duke të ketë fshehur detaje me siguri për shkak të ndjeshmërisë së rastit. Nuk ka dhënë shumë detaje, vetëm që është mësuar se një breshëri plumbash është hedhur në drejtim ku është edhe shkatëruar xhami i banesës së tij. Po besoj prandaj atë çast. Në cilin qytet apo në qyteti apo nuk jepet qyteti? Nuk është dhënë as qyteti? Sa e poshtë nuk është dhënë, mund ta verifikoj. Po është normale, ndjes, oke, ti merë kohën tënde, ndërkohë... Jo, jo, urdhëro. Pra është normale, le të themi që mos thuhet qyteti ku ka ndodhur ngjarje, se në pak këtu në Shqipëri nuk është normale, thuhet, ka ndodhur një ngjarje, po nuk thuhet ku. Jo, në fakt, varet, me që të këtu nuk po ceket qyteti, pra, a e ka thënë vetë pronari, pra polici duke të shëmë, ka të reguar edhe dojnë anës, për nuk është sekur. Kjo bëhet me siguri për të shihur rastin. E kuptoj. Dhe me qemi, e kuptoj, okej, nëse do kemi zhvillime tjera, po dëshim në orët vijim, lidhëm me këtë njarë, po me qemi tek policët, Muarem, do ndalim pak të një tjetër zhvillim, ku dje presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka konfirmuar se të premten, numri serbëve që kanë dhënë dorëheqje nga policia e Kosovës në Veri, ka arritur në 7. Një ditë më parë, është raportuar se 3 pjesëtar serbë policisë Kosovës kishin dhënë dorëheqjen nga ky institucion. Në një konferencë për mediat, pas vizitës në qytetin e Klinës, Osmani ka thënë se fajtor për këto dorëheqje është Beogradi zyrtar. Ka tashmë informate të konfirmuara sipas hetimeve të institucioneve tona përgjatë këtyre javëve që rrezikimi këtyre pjesëtarëve, friksimi, shantazhimi vijnë drejt për drejt nga Serbia. Ajo që ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që do të dënojë presidentin serb Aleksandar Vučić, por si tha ajo, shkelja e për ato çka ajo cilësoi shkeljet marrëveshjes së Bruxelit. Me së tjerë, Osmani ka thënë se në bashkëbisedim privat me zyrtarët ndërkombëtar,
Ata pranojnë se presioni ndaj policëve serb në Kosovë vjen prej Serbisë dhe strukturave të saj. Ata muarim çfarë ka ndodhur me këto dorëheqje? 50 është numri, mos gaboj, që nga 2023 i efektivë që janë larguar, por 7 janë larguar vetëm këtë fundjavë. Jo, në fakt janë çështje të ndara. Numri i efektivëve të larguar, kjo është për shkak të kushteve të brenda policisë Kosovës. Ndërkohë që çështja e policisë serbe është qartë si presion i Beogradit zyrtar mbi ta dhe i strukturave të ullëhequra nga ta këtu në vendin tonë. Pra numri pritet të rritet edhe më shumë. Numri i policisëve që pritet të larguohen nga policisë serbe është fjala. Për shkak të frikës së tyre që kanë, ndërkohë ka raportime që edhe po paguhen sa paga mbas edhe më shumë vetëm për të dorëhequr. Pra ata marrin pagë, megjithse përvoja na ka treguar që një numër prej tyre edhe janë mashtruar pas disa muajsh. Është shqetësues ky fakt, tregon qartë që Beogradi po sinon vazhdimisht të destabilizojë edhe më shumë situatën, ani pse dorën zemër në këtë drejtim qeveria e Kosovës ka bërë gjithçka, ta quaj kushtimisht. Ka bërë lëvizje para në drejtimin për t'i pranuar dhe për t'i integruar, por shihet që kjo është pak e realizueshme. Sepse po vrejet që në momentin që po pranojnë të marrin detyrën, të ullheqin dhe të ushtrojnë profesionin me uniformën e Republikës së Kosovës, po asin në shantazhe, në frikësime e gjërat të tjera. Ndërkohë të policia Kosovës, numri i efektive, po tashme ka shkuar në 50, kjo për shkak të kushteve të këqija kryesisht në logistikë, pra edhe në uniformë, edhe në pajisjet të tjera. Pra 50, duke ndarë gjërat më drejtë e ndajmë, largimin e efektive policisë me komësi serbe nga largimet në tërësi për shkak të kushteve, 50 efektiv shqiptarë larguar për shkak të problemeve dhe me kushte që kanë në Kosovë, është numër i lartë duke parësysh gjithë numrin e efektive policisë Kosovës. Po, dhe kjo për faktin që kemi të bëjmë ende pa u kryer muaj i 8 i këtij viti. Pra, të dhënat janë vetëm për vitin 2023, ndërsa presim nga autoritetet që të marrin masa dhe mos lejojnë largimin e tyre, sepse nga diskutimet që kanë pasur edhe me policë të tjerë që janë shprehur të gatshëm dhe duke thënë që po janë plot mëlev bashkë me kolegët e tyre për shkak të kushteve. E kuptoj. Marem, duhet ndalim edhe një herë tek efektivët serb larguar nga struktura e policisë. Çfarë do ndodhë? Do zvendësohen me shqiptar? Si do jetë procedura sepse kemi parë ku larguan në grup në veri? Çfarë ndodhë? Por këto 7 si do veprohet? Në masën e përkohshme që ka ndodhur herën e kaluar, pra kur janë larguar, janë zëvendësuar me policë të tjerë që kanë shërbyer në jug të vendit. Pra ka qenë një masë e përkohshme autoritetet kosovare, gjithmonë pastaj duke hapur edhe konkurse për t'i plotësuar me njerë vendet e lëna poshtë. Pra pres të ndodhë kështu, me gjithë se numri aktualisht është i vogël, në krahasim me kur pa ndodhur largimi në fund të tetorit, në mos gabojmë, të vitit të kaluar. Pra do të zëvendësohen me siguri me numër të policëve qoftë edhe shqiptarë të Kosovës, për një kohë të caktuar më pas të zëvendësohen me konkurs. Ani pse kjo do ku? Pra ne e pam që tashmë evropianët po kërkojnë sërish shpallin e zgjedhjeve të reja, ndërsa afatet kohore nuk e lejojnë momentalisht. Çfarë do ndodh me zgjedhje, Muare, me procedurat, burokracitë për mbledhjen e firmave? Çfarë faze janë apo në pikën 0? Janë në pikën 0 për deri sa nuk ka lëvizje. Pra kjo po shihet qartë. Qeveria aktuale e Kosovës nuk po bën, në fakt ka thënë që zgjidhja vetme është peticioni, ndërsa po dihet që peticioni është thuaj se i pamundur për të realizuar. Opcioni i parë dhe i vetëm që shihet në horizont si zgjidhje e mundshme është dorëheqja e kryetarëve. Mirë, okay, nëse dy këtu ushtrohet çështja, nëse dy kryetar Albin Kurti ka të tijët, janë dy kryetarët e tjerë të PDK-s, pra si do arrihet marrveshja që të bindë edhe ata? Po PDK-ja ka qenë një parti që tradicionalisht ka bashkëpunuar me ndërkombëtarë dhe në base një bashkëbisedim qoftë me ambasadën amerikane, qoftë me faktorin ndërkombëtar, do t'i detyronte që edhe dy kryetarët e saj
të ofronin dorëheqje si zgjidhje, pra kjo, si opsioni fort. Kjo, kjo është zgjidhja më e mirë, pa dhe imediate për të shkuar në zgjedhjen të rianveri. Po. Okej, okay, marrim në fund fare duhet të pyes. Një tjetër shkrim të lajmi.net është një analist dhe komendet analistëve politikë cilë thonë që mos formimi asociacioneve mund cilë masat të reja në Kosovë. Pra, arrin dhe e një këtë pikë që thua që mund ketë të tjera masat në Kosovës nëse nuk formohet në kohë asociacioni. Po, e poshtë do me thonë është pak problematike kjo qështje sepse duke por zhagitin që pëndodhë me qështje të tjera. Asociacioni po shijet largë. Po. Pro, për të rezot, na duhen 3 muaj ko për organizimit të një palë zgjedhe dhe kush e di si do të rjedhin gjëra tutje, pra të shka nëse listë ose për nuk mja pjesërish në zgjedhje, ani pse faktorin ndërkombëtare ka ripërsëritur që do të njo rezultatin pavarësisht kush merë pjesë në to. Pra, nëse 3 muaj ko na marrin zgjedhje, ne po hymë në muajin mars të 2024-tës, do të hymë në vitin e fundit të mandatit të kurtit. Pra, që do të ishte mandati par i plot. E nëse hymë në mandatin e fundit, pra nëse nuk shkarkohet deri atëherë, atëherë unë shoh vetëm zhagitje të situatës dhe përqendrim total të Zotit Kurti në pjesën veriore. Pra ai do të angazhohet vazhdimisht sepse ka parë që entuziazmi i qytetarëve është vetëm veri. Atyre nuk u bën për masat e BE-s, masa këto që Kurti ka kërkuar të largohen pas vendimit për tërheqjen e 50% të policisë. Muharrem Gavexhiu, shumë faleminderit. E vërtetë e masë që ishte pjesë e kësaj bisede në Euronews, të uroj një fundjavë sa më të mbarë dhe punë të mbarë. Faleminderit shumë i kuim. Faleminderit juve.